Mirë përma gjithë dhe të nderuar të teleshikues, sonte në 25 minuta do të flasim për socialistët, pasi ata do të shkojnë nesër në një referendum, diçka e pa precedent për politikën shqiptare, për partitë shqiptare, një referendum që një parti organizon, edhe pse mes shumë debatesh, nesër do të jetë një risi, pavarësisht se çfarë do dalë nga ky referendum, risia është se për herë të parë një parti politike është zhvillon referendum brenda andarësisë së vet. Për diskutuar për këtë çështje kemi të ftuar sekretarin organizativ të Partisë Socialiste, zotin Blendi Klosi, njëkohësisht dhe ministrin Imir Qenies. Mirëmbrëma, mirëseerdhe zoti Klosi. Mirëmbrëma, faleminderit juve për pyetjen. Më lejonit ju drejtohem fillimisht si sekretar organizativ, se kam përshtypjen derisa të mblidhet asambleja, jeni ende në detyrë sekretari organizativ. Ndoshta mund të jetë intervista juaj e fundit si sekretar organizativ, pasi jeni detyruar ta lini këtë post për shkak të pozicionit si ministër apo jo. Mbas statutit ne kemi tashmë papërgjithshmërinë e dy mandateve dhe unë kam qenë që e kam mbërritur shumë të tezë, kështu ka qenë në historinë e Partisë Socialiste, natyrisht detyra e sekretarit, çdo sekretarit të Partisë Socialiste është shumë e rëndësishme, është detyra e cila kërkon shumë impenjim dhe përqendrim në atë pozicion. Zgjedhjet po afrohen dhe natyrisht vëmendja do të thehet shumë më tepër në zyrat e partisë për sa i përket organizimit strukturës sonë elektorale dhe me gjithë strukturës sonë e cila do duhet marrë pjesë në votim. Prandaj një koleg tjetër, një antar i asamblesë kombëtare, do të jetë në postin e sekretarit organizativ. Do të uroja paraprakisht të gjithë suksesin. Kush do të jetë? Dini gjë apo do të jetë në gardhë? Një nga shokët apo shoqët, një nga zonjat apo zotrinjtë e asamblesë do të jetë në këtë institucion shumë të rëndësishëm. Them që është një detyrë shumë e rëndësishme dhe në këtë situatë që ndodhen, pra në situatën para elektorale, merr padyshim vlera më të mëdha. Është një parti e cila ka jetuar me organizimin, ne funksionojmë dhe jemi kaq shumë dhe jemi kaq të fortë, sepse kemi një organizim kapilar, kemi një strukturë e cila shtrihet në çdo njësi të pushtetit vendor, pra në çdo bashki apo komunë, çdo lagj i qytetit apo çdo fshat të vendit. Kudo që trokasësh i gjen minimalisht 10 veta që thonë që ne jemi socialistët e kësaj zone dhe aty mund të gjesh një komunikim. Prandaj pozicioni i sekretarit përgjithshëm për mua ka qenë një shkollë më vete, ka qenë një detyrë shumë e rëndësishme, një detyrë që më ka bërë që të njoh kaq shumë socialistë, i jap dorën me mira 10 mira socialistë, të cilët në mbar vendin kontribuan sidomos në periudhën e opozitës, një periudhë relativisht e gjatë, po ashtu, e vështirë, një periudhë e cila na provoi që do duhet shumë organizim, do duhet shumë forcë, natyrisht do duhet edhe shumë pasion, edhe ndërgjegje e lartë për të pasur rezultate. Patëm rezultate, sepse arritëm të ishim shumë mirë të organizuar dhe të kishim një kohezion të radhë të strukturave tonë shumë të fortë. Fituam, sepse u organizuam mirë. Mund t'ju pyes, patë dilemë mes këtij posti dhe ministrit, se mund të lini edhe postin e ministrit? Për shkak edhe të rëndësisë që ju sa vëmendët. Edhe kjo është një opcion. E ke patur si dilemë? Edhe kjo është një opcion, nuk them, por në pozicionin që edhe kjo është një pozicion i ngarkuar nga vota e socialistëve dhe ne të gjithë nëpër këto forume jemi si pasojë e votës. Në momentin që nuk votosh, në momentin që nuk ke pëlqimin e strukturës, padyshim nuk je asnjërin as në tjetrin pozicion. Në këto momente, pra në zgjedhjen e asamblesë kombëtare, e cila do të zhvillohet mbas pak ditësh. Është caktuar një datë? Jo, nuk kemi caktuar një datë, po mbas datës së referendumit ne do të mblidhemi si struktura organizative për të marrë një vendimarrje dhe më njëherë do të kemi një mbledhje të afërt të asamblesë kombëtare të Partisë Socialiste, e cila do të zgjidhë kryesinë e re të partisë, e cila është shumë e nevojshme për rifunksionimin dhe rishpërndarjen e elementëve të partisë sonë për gjithë vendin, do të zgjidhë sekretariatin e partisë, i cili pashtu siç e thash do të marrë detyrat funksionale. Dhe do të jenë vota e antarëve të asamblesë kombëtare, cilat do të përcaktojë këto pozicione të reja. Në këto pozicione që të gjithë në zbashku, që i kemi, është një nder dhe një privilegj shumë i madh, cilin do duhet ta justifikojmë. Po tjetër, do të zgjidhet dhe sekretari i përgjithshëm dhe kryetari i asamblesë, apo është një post, zoti Klosi, sepse ende ka paqartësi? Nuk është paqartësi, është e qartë tashmë, me statutin e ri të miratuar në Kongresin e Partisë Socialiste. Posti i sekretarit ose posti kryetarit të asamblesë u transformua në postin e sekretarit përgjithshëm. Kjo edhe për t'i dhun. Pra, ai që do ketë sekretarin e përgjithshëm do ketë dhe asamblen, do drejtohet dhe asamblen. Ai është drejtuesi i asamblesë kombëtare, sekretari i përgjithshëm, por u quhet sekretari i përgjithshëm duke rivlerësuar edhe gjithë qëndrimin që mbajmë kur partia është në pushtet, ku një pjesë e kuadrëve të partisë, duke filluar që nga kryetari i partisë, ka pozicionin e kryeministrit.
dhe duhet shumë shumë disa personalitetet partijës të zgjedhur nga Asambleja Kombëtare me eksperiencë në drejtimin e partijës, të jenë në pozët ekzekutive dhe të partijës, që partia mos ketë një shkëputje nga qeverisja. Me që se kemi marrë zyrat e qeverisës, mos harojmë zyrat e partijës, me që se jemi tashmë jo vetëm ministra në qëndër, por duke qënë se dhe shumë drejtus të partijës janë pozicionet drejtuse dhe në rrethet vëndit dhe, kemi marrë një këndvështrim të ri në statut në rritë partijës, dhe për këtë arsye, kryetari partijës së bashkisë së re, pra të 61 bashkive të re, nuk do të lejohet që tjetë një funksionar administrativ, por do tjetë një funksionar politik i Partisë Socialiste, për që në krye të organizimit, funksionimit strukturës partijës, dhe tjetë një njeri cili shkon hapë zyrën e partijës në orën 8, dhe ri gjithë ditën në zyrë dhe pret dhe për cjellë dhe merë ato opinionet e publikut. Të duhet kuptojmë që ne kemi të qartë që si forcë politike, ne nuk kemi një parti e cila është një parti vetëm elektorale, që organizohet vetëm për mbledhur vota në ditën e votimit. Po, duke, jemi dhe një parti e cila ka një struktur të qëndrushme dhe të gjithë vitshme, dhe opinioni i strukturës partisë, opinioni i zgjedhurve kësaj partie, por dhe opinioni i njerëzve, i komunitetit që merren nëpërmjet organizatave, do duhet të mblidhet në një struktur partie të qëndrushme. Prandaj kemi ndarë në statutin e ri të partisë që sekretari përgjithshëm, sekretariati do të jenë jo të pajtueshëm me poste administrative, por do të jenë poste politike, të cilët kanë për një moment caktuar drejtojnë strukturën e partisë për të përgatitur për qendrën zgjedhore. Pra, që sepse është hedhur dhe emri i Erjon Veliajt, ai nuk mund të jetë sekretari përgjithshëm për shkak të postit që mban si kryetar bashkie. Nuk kam dëgjuar emrat përveçëm dhe nuk dua të komentoj asnjë nga kolegët, që të gjithë janë kolegë. Mund të jetë apo jo, për të garuar këtë. Në papajtueshmëritë mandateve nuk mund të jetë një funksionar i lartë administrativ. As kryetar bashkisë, as ministra apo titullari lartë ekzekutive. Nuk do të thoja përgjigjen tuaj drejt për drejt, sepse do të them që ky mund të jetë, ky mos jetë. Them çfarë thot statuti. Nuk kam për emrat përveçëm, nuk kemi në garë emrash përveçëm. Kemi funksione politike në. Po kryetari grupi parlamentar mund të jetë zoti Kosi? Patyshim mund të jetë, sepse pra, një deputet mund të jetë edhe sekretar organizativ. Kemi ndonjë emër deri tani që sekretari të garojmë? Sekretari përgjithshëm. Jo, nuk kemi një emër, nuk janë. Jo vetëm për këtë post, po edhe për postet, për shembull për postin e sekretarit organizativ. Nuk është, nuk është hapur akoma ky debat, është një vendimarrje që shumë shumë i takon edhe me statutin e ri kryetarit të partisë, atij që cili bën menaxhimin e strukturës së partisë, është personi përgjegjës dhe merr edhe autoritetin e antarësisë, një antar një vot, kur zgjidhet kryetar, merr edhe pëlqimin e forumeve të lartë drejtues kur bën kryeministrin dhe kur drejton partinë dhe qeverisën. Dhe prandaj për këtë arsye do të jetë edhe kryetari i partisë i cili prezanton një listë për sekretarët, edhe strukturën e sekretariatit, e cila miratohet nga Asambleja Kombëtare, merr pëlqimin e Asambleës Kombëtare dhe pastaj në garë mund të futen edhe kolegë të tjerë të cilët duan këto pozicione, me një mbështetje caktuar nga antarët e Asambleës Kombëtare, e cila është masën 10%, pra do të jenë me 30 firma nga antarët e tjerë të Asambleës Kombëtare, dhe kushdo nga kolegët antarët e Asambleës Kombëtare mund të kandidojë për pozicionet e sekretariatit, nëse nuk ka një pozicion të lartë administrativ. Por të drejtën fillestare propozimin dhe ka kryetari për gjithë sekretarët zoti Klosi? Të drejtën e propozimit parë sipër e ka kryetari i partisë në pozicionin e një drejtuesit politik të strukturës. Që kështu ndodh në çdo strukturë. Po pastaj duhet marrë pëlqimin e Asamblesë Kombëtare dhe duhet marrë edhe ka dhe kandidatura, lejojnë kandidaturat alternative nga Asambleja Kombëtare. Pastaj do të jetë me vot Asambleja e cila do të votojë për antarës kryesisë edhe për listën e sekretariat, për strukturën dhe listën e sekretariat. Asambleja juaj mos gabej ka 300 veta apo 350? Asambleja jon tashmë është rreth 300 e pak veta. Pra do duhet mbi 30% të çdo kandidat për 10%, pra. Pra, më fal, 30 vota, 30 firma mbështetëse për. Kjo bëhet për të lënë mundësinë disa kolegëve të cilët duan të kandidojnë edhe për të njëjtin pozicion, që të kenë mundësi të marrin mbështetjen e kolegëve të tyre antarë të Asamblesë Kombëtare dhe më pas të marrin pjesë në këtë kandidim. Për ta bërë pak më, le të themi edhe më ngacmuese bisedën, a do të jetë kjo një garë mes Kokdhimës dhe Ruçit? Sepse ju si sekretar organizativ mund dini diçka në lidhje me këtë garë që është shumë interesante, do jetë i pari i partisë, sepse Zoti Rama do jetë për qeverinë. Po? Ju jeni në atë pozicion dhe keni dëshirën e forcimit të emisionit tuaj, pra që unë të merrem tani me emrat përveçëm dhe të futem këtë garë, sepse kështu ju rritet vlera e emisionit tuaj.
por unë duke qenë antar, po pra dakord, dakord. Po unë duke qenë antar i vjetër i forumit të kësaj partie dhe duke ditur se sa më shumë lajm bën nëse merr anë apo nëse flet për personazhe të caktuara apo për emra të caktuar, ti je sigurt që unë këtë pozicion dua të mbroj partinë time. Dhe në këtë asnjëherë nuk kam marr pjesë, nuk kam për të marr pjesë apo të bëhem pal me një grup kundër një grupi tjetër. Në Partinë Socialiste nuk ka grupe. Nuk ka emra të nxjerrë nga kandidimi, janë emra që i prodhon media, siç doni ju ta prodhoni tani në lajm, po nuk ka lajm. Për momentin nuk ka asnjë lloj, si thua, gare të brendshme brenda partisë apo gare të hedhshme për zonë të opozicione. Në ditën e vazhdim do të njifeni me ditën kur do të zhvillohet asamblea kombëtare dhe besoj mbasi nëse do të ketë ndonjë gare dhe mund të vinë në emisionin tuaj kandidat ndryshëm dhe të japim platformat e tyre. Po për momentin jemi në një situatë shumë harmonike brenda partisë, nuk kemi garë për të brendshme për emrat e sekretarëve. Ja, dhe kaq harmonike nuk është zoti Klosi, sepse unë e vërtetë e përmenda është njërisi ajo që ju do bëni nesër, por njërisi që sulmohet nga një pjesë e Partisë Socialiste, sado e vogël qoftë ajo, siç ju jeni shprehur apo zoti Rama shprehur, zoti Blushi madje ju ka akuzuar se e keni manipuluar pa filluar referendumin. Si do të i përgjigjeshit këtyre akuzave? Tani, qartazi, edhe i ky grup kolegësh, po them as i madh, as i vogël, as pro, as kundër, as kundërshtar, as mbështetës, as që e duan, as që se duan, po them një grup nuk e kundërshtoni dhe në referendumin. Nuk ka besoj asnjë politikan të zhdërvjell dhe të me larkëpamësi që thotë që nuk është i mirë marrja mendimit të opinionit të antarësisë Partisë Socialiste. Referendumi ju e tha të fare qartë është një risi në politikë shqiptare e propozuar nga Partia Socialiste, personalisht nga Edi Rama. Është një mënyrë se si antarët e partisë dhe ky referendum i ditës nesër ka disa risi dhe disa të mira. Nuk është vetëm për se si do i përgjigjen pyetjes. Pra, në të vërtetë referendumi është për një çështje. Pra, a duhet antarësia e partisë a ratifikon, a mbështet, a aprovon, a është në të njëjtën linjë antarësia e Partisë Socialiste me vendimarrjen e Kongresit për sa i përket postit të kryetarit të partisë? Dhe pyetja është fare thjesht, pra e ratifikojnë këtë qëndrim? Po jo. Kjo është një rezultat i cili ne të gjithë kemi bindje, nuk ka njëri iluzioni, do të jetë një rezultat i dyshim. Do të ketë një mbështetje masive, mendoj dhe kam bindje për këtë. Përse për këtë rezultatit. Por ky është një gest i cili dëshmon që Partia Socialiste ka filluar të pyetet antarët thjesht i partisë. Statutin e ri nuk ishem kod ndryshimit, por një nga rrisitë e statutit është forca më e madhe që jepet antarët partisë. Dhe jo vetëm për pyetjen për mandatin e kryetarit të partisë për shkrim. Por antarësia e partisë do të pyetet shumë më shumë për mënyrën se si funksionojnë strukturat ekzekutive të partisë, qoftë qendrore, qoftë strukturat ekzekutive qoftë qendrore, qoftë lokale, jo të partisë, por të ekzekutivit. Do të pyeten shumë se çfarë mendimi kanë për mënyrën si funksionojnë deputetët. Do të pyeten çfarë mendimi kanë për mënyrën se si një reform po ecet në territorin e vendit. Ne në datën 12 qershor shkojmë me një antar, kërkojmë të shkojmë me antarësinë 150.000 vetë. Dhe kjo jo 150.000 vetë atë po, janë. Po sa keni aktualisht, për sepse ka patur një debat 81.000 apo 94.000. Se ndikon tek 50% çizë të klasë, ka garanci. Ja, jo, them. Pra, dakord, vazhdoni se po nuk është një debat që e mbështet edhe debatin. Po se 50% që 81.000 është më i vogël se 50% që 94.000. Okay. Po ja do ja shpjegoj këtë. Por ne nuk shkojmë me 150.000 antarë në 12 qershor për të pasur një listë të madhe antarësh. Po ne ideja e Edi Ramës dhe mbështetja tashmë nga gjithë strukturat e partisë është që të kemi një parti aktive, një parti e cila është e regjistruar dhe jo vetëm databazën saj, por të ketë në këtë database edhe të dhëna për çdo person. Pra për, si thua, fushën e interesit që ja i mbulon, për pasur profilin e antarit partisë, por duhet të kemi informacion në këtë database edhe për emailin e tij, për numrin e telefonit, pra që gjithë antarësia, për pikat e kontakt, pra që gjithë antarësia e partisë të jetë online dhe të jetë në pyetshmëri të vazhdueshme. Pra pyetja e parë që zhvillohet nesër është pyetja e parë në listën e disa pyetësorëve apo disa marrje mendimesh, të cilët do të bëjmë deri në ditën e zgjedhjeve në vitin tjetër. Dhe kjo ide dhe ky qëndrueshmëri është për ta bërë antarin e partisë. Do të thoni do keni prapë referendume të tjera? Po. Referendume, pyetje, sondazhe, duke pasur mundësinë që të kemi nga antarësia e partisë një vlerësim për gjërat që bëjnë. Ne do të kërkojmë shumë me forcë që antarësia e partisë të jetë pjesë e vendimarrjes së forumeve drejtuese të partisë. Pra bëjmë reformën për informalitetin, do na duhet shumë qendrimi i socializmit të Beratit. Dhe gjithë do pyeten, do merren një sondazh dhe do thonë çfarë mendojnë ata për informalitet.
do zgjedhin nesër pas nesër Blendi Klosin deputet në X qytet, do merren dhe do pyeten antarët e partisë në atë qytet. Dhe kur qëndrimi jepet i 10.000 socialistëve të fjerit për Blendi Klosin apo për një figurë tjetër të partisë, natyrisht shumë herë më vështirë të manipulohet qëndrimi 10.000 socialistëve, sepse qëndrimi i një zyre të mbyllur ku ne bëjmë vlerësime. Dhe kjo do na bëjë të mundur që të kemi një opinion më të madhe, më të drejtë, më të sigurt dhe më të orientuar të antarësisë partisë socialiste. Ideja e pra nesër është referendumi i parë i një seri referendumesh që do ndërmerrni. Nuk do të thoja mbase referendume kaq të mëdha kombëtare, që të bëjmë një seri, por padyshim do të jetë referendumi i parë i një sër pyetësh që ne do të drejtojmë antarësisë partisë për të marrë opinionet e tyre për vlerësimin e gjërave që ne do të marrim apo vendimet që do të marrim. Pra e them këtë sepse ka shumë rëndësi të kuptohet që tani jemi në një fazë e cila politika nuk mund bëhet vetëm nëpërmjet televizorit. Natyrisht që opinionet e mëdha përcaktohen nga televizori. Njerëzit dëgjojnë televizor se shpritet për reformën e informalitetit. Po kur edhe kem një politikë e cila shtrihet në mënyrë kapilare të gjithë antarësia e partisë, padyshim që vlerësimi është shumë herë më i mirë. Dhe kemi transparencë më të madhe dhe një marrë si marrë. Nuk mund të ketë asë përndaj të them për të këtër prapë të pyetja juaj, nuk mendoj që ka asë një politikan, qoftë i majtë apo i djatë, që është kundër marrës mendimit të antarësisë apo forumit. Pra, qoftë të shkojmë në vëndet të zhvilluar apo super zhvilluar, është e vërtirë që në Zvicër të kalosh një gjë pa referendum. Është e vërtirë që në botën e qytetruar të marrë që vendimare të madhe dhe mos kesh një mbledhje të opinionit publik. Është e vërtirë që në vëndet tjera të bashkimit Europian të bëhen qëndrime dhe të bëhen vendimare kaq të mëdha të partisë dhe mos ketë një qëndrim të antarësisë Partisë Socialiste. Dhe prandaj nuk ka asnjë. Për sa i përket rezultatit pasaj, dhe me që të shkojmë te po, do janë 81 apo 94.000. Tani, Partia Socialiste e Shqipërisë është një parti e cila e vetmja forcë në vend, e cila ka një antarësi të saj të regjistruar dhe publike. Po. E vetmja forcë në vend, e cila këtë regjistër antarësie nuk e ka të sotëm, nuk e ka për këtë referendum. E kemi, sa ko ka kjo parti që funksionon, ka një mënyrë organizimit atil kapilar, si që o thash, e cili nga ka ndimuar gjithmonë për të bërë dhe sistemin tonë marrë. Pse marrën e më shumë vota se tjerët? Jo vetëm nga politika që bëjmë, po dhe nga mënyrë e organizimit. Pra gjithë tjerët, duan në mënyrë se tjerët kopjojnë organizimin tonë. Nuk arrin dot, sepse se bëjnë dot. Me gjatë të s'ka rëndësikë. Përsa e përket numrit për të qënë fare qartë numrit. Një 150.000 që themi është numri që tentojmë të arrijmë në 12 qershor të vitit 2016. Po aktualisht sot jemi? Aktualisht sot jemi 90.000 antarë të Partisë Socialiste. Por, në bazë statutit të ri të partisë të miratuar në kongresin e fundit të Partisë Socialiste. Çdo proces zgjedhor që do të bëhet brenda një viti kalendarik, do të bëhet në bazë të listave që partia ka në 31 dhjetor të vitit paraardhës. Pra çdo proces zgjedhor që do të bëhet në pra vidin, ju keni patur 81.000 deri në dhjetor dhe jeni shtuar me 13.000 vetëm për 2-3 muaj zot e Klosi? Kemi pasur 81.000 antar në 31 dhjetor. Po. Dhe sot që flasim jemi shtuar me më shumë se sa 15-16.000, sepse procesi jonë e antarësimit, siç e keni parë, fushata antarësore sot ka filluar vetëm këto muajt e fundit. Po. Fushata që ne kemi ndërmarrë nëpër gjithë Shqipërinë dhe për të gjetur arsye pse duhet të antarësohen antarët e thjesht, të qytetarët e thjesht, nuk kemi orientuar në këtë fushatën antarësohë sot tek struktura klasike e partisë. Pra që unë jam socialist dhe djali im do të bëhet socialist, për gjithë socialist familjar. Po jemi drejtuar qytetarëve, për gjithë arsye pse qytetarët të çfarë do lloj kategorie dhe qytetarët të çfarë do lloj interesi t'i afrohen partisë socialiste. Në qofse mbani mend në gjithë fushatën që zhvilluan para kongresit antarësohë sot, ka qenë një fushatë e cila dëshmonte të arsye pse dhe në gjithse të tjerët e kritikonin, por sërit gjithë donin të kopjonë. Dhe në keni parë në televizionin të e janë ndjekur edhe live, po edhe kronika të gjithë biseda që kemi bërë në me qytetarë ku donë për Shqipëri, për arsye të thjeshta, pse një qytetar do të votojnë në antarë, do të bëjnë antarë i Partisë Socialiste, sepse ka kuptuar që ndihma ekonomike jepet në mënyrë më drejt për drejt. Pra një përfitues të ndihmës ekonomike. Një arsimtar dhe e keni nxjerrën televizor don opozita do të thotë sigurisht bëjnë gabim. Do të flas pak më vonë si ministër sepse po arsimtarin. Për shembull ju shtuat pensionin 1800 lekë të vjetra dhe pati një lloj hilariteti madje edhe tek opinioni publik. Po nuk ka problem, ja ta shpjegoj atë. Ta flas pak tek partia, me që mbetem tek partia. Pra,
Gjatë tyre 3 muajve të fundit, ne kemi bërë një fushat intensive për të shuar antarësinë e Partisë Socialiste. Dhe do vazhdoj kjo fushat për të pasur pa dyshim një rezultat pozitiv në 12 qershor, pra vetëm në rreth 2 muaj nga sot, të 150.000 antarëve. Dhe shifra që ju thonë është e vërtetë. Ne kemi shtuar antarësinë e partisë nga 31 dhjetor deri sot me rreth 20.000 antarë. Pra nëse do jenë 81.000 që do kenë drejtë votimi 81.000 antarë, sepse kshu është Zoti Klozi, çfarë ndodh, futet në kaos PS nëse nuk kalon 50%? Se kjo është një pyetje që çfarë do të thotë, nëse nuk kalon 50%, është nul, është i pavlefshëm, çfarë ndodh me pyetjen? Referendumi, si çdo referendum tjetër dhe siç është ligji i referendumeve, edhe nëse bëhet një referendum për çështje administrative, është që duhet marrë pjesë, duhet shprehet mbi 50% e po, listës, e antarësisë. Pra 40 sa mi. Nëse ju prisni që s'do marrin pjesë 41.000 antar, po ja deklaroj që sot unë nuk jam, nuk merrem me politikë. Por nëse nesër nuk do të ketë një pjesëmarrje shumë të madhe nga antarësia e partisë dhe ja u shpjegoj sepse. Po pse duhet të shkojnë socialistët? Se nuk është se as për Edi Ramën do shkojnë kaq shumë. Jo, po dhe për Edi Ramën, se çfarë? Po ndaj po pyes. Edi Rama është lideri i partisë. Për Edi Ramën do shkojnë. Jo, interesi, pse o thash, ky ushtrim i nesër nuk është ushtrim që ka të bëjë vetëm me pyetjen. Po është një ushtrim organizativ për dëshmuar. Po. Dhe pyetja është fare thjesht. Nëpërmjet referendumit kuptohet mbështetja që antarësia e partisë jep forumit më të lartë Partisë Socialiste që është Kongres. Po. Dhe unë mendoj që socialistët nesër do dalin edhe për të dhënë mbështetje vendimarrjes së forumit të lartë të Partisë Socialiste. Por referendumi nesër normalisht dhe padyshim është edhe një vlerësim se si e mendon baza socialiste, antarësia e thjeshtë e Partisë Socialiste, mënyrën se si ne po qeverisim. Pra se sa ne jemi në përputhje me interesat socialiste, se sa jemi në përputhje me interesat e qytetarëve, se sa qeverisja e Edi Ramës dhe Partisë Socialiste dhe Koalicionit Shqipërisë Europiane po realizon premtimet tona elektorale të para 2 vjetë e gjysmë. Pra, të ndali pak të ose, jo, kjo, nuk po, çflidhje ka referendumi kjo është pra, me qeverisin, zote Klosi, jo nesër, nuk po e pyesë një andarësin nëse po qeverisin mirë apo keqë. Po ja u themu pra, ata që votojnë nesër, janë antarë të Partisë Socialiste. Ata që votojnë nesër janë drejt për shdrejt për dëshmuar mbështetje për qëndrimet e Partisë Socialiste dhe leadershipit të Partisë Socialiste. Prandaj është një arsye më shumë për dalë nesër masivisht në votim. Po ja u thash, edhe kjo që bëjmë ne dhe e kam thënë, e thash dhe para dy ditësh në Berat, para të shtunën isha në Thierr, ku po organizojmë partinë për të marrë pjesë masivisht në votim. Ky është një ushtrim organizativ i Partisë Socialiste. Kemi kërkuar nga gjitha antarësia e Partisë Socialiste që referendumi të kthehet në një ushtrim organizativ. Ç'do do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ne tashmë kemi një regjistër të antarësisë aktive. Numri 81.000 arritet edhe mbasi hoqëm me mijëra socialistë të cilët kanë shkuar në emigracion, një socialistë të cilët kanë lëvizur nga një fshat, fshatin tjetër, kanë ikur nga Berati, kanë ardhur në Tiranë, kanë ikur nga Skrapari, kanë shkuar në Durrës, pra pasi pastruam listat nga këto lëvizje demografike. Pra, dhe antarësia që kemi sot është kërkuar të jetë antarësia aktive partizore, ata që realisht marrin pjesë në strukturat tona, në organizatat tona socialiste. Dhe për këtë them që është një ushtrim organizativ, sepse nëpërmjet pjesëmarrjes votim ne shikojmë në strukturën tonë se si funksionon, se sa të gatshëm janë antarët e Partisë Socialiste të përgjigjen urdhit kërkesës së partisë për të marrë pjesë në një referendum në një shprehje vullneti për një çështje të caktuar. Për të parë se si strukturat tona, kryetarët e organizatave, drejtuesët që kemi ne të kryetarët e njësive administrative të Partisë Socialiste janë të organizuar dhe kontrollojnë situatën brenda partisë sonë. Pra, referendumi ka shumë arsye që do të nxjerrë nesër, do të kërkojë, do të thrasë nesër socialistët në votim. Megjithatë nuk më përgjigjet pyetjet për akuzat e zotit Blushi, i cili flet për manipulime, për kuti të mbushura, për probleme, ai fol edhe për numrin 81.094 dhe justifikoi me faktin se 94.000 ishte produkti i Kongresit, ndërkohë që tani është ulur numri për të rritur pikërisht këtë 50%. Tani, për sa i përket akuzave. Po, pyetesh drejt për drejt, akuzat e zotit Blushi, ju si i konsideronit për manipulimin nesër në referendum? Tani, nuk janë akuza, janë hipoteza. Që pritet që nesër manipulohet. Gjëra s'ka ndodhur. Po. Gjë, edhe ju e dini gjë s'ka ndodhur. Ne jemi të sigurt që do kaloj mbi 50%. Po jo, gjë s'ka ndodhur. Edhe ju mendoni, janë hipoteza që nesër mund manipulohet. Po. Dhe se çfarë them unë, se çfarë thon kolegët e mi, ka rëndësi për
një grup të vogël, ndërsa për opinionin publik, po, që në këtë rast nëpërmjet medias suaj për shembull, apo kujtdo qoftë, mund të transmetohet nesër live, procesi i votimit do jetë gjithë i transparent. Pra në çdo qendër votimi merrni një kamerë, vendoseni siç po më regjistroni tani, 12 orë në një qendër votimi dhe regjistroni. Do vinë socialistët votojnë? Qendrat e votimit janë në 400, nuk janë 1-2 që të manipulojnë. Janë 400. Në çdo një ish njësi administrative ka një qendër votimi. Në Tiranë që është e madhe, në 11 mini bashkitë të Tiranës do ketë 11 qendra votimi. Merrni një kamerë, vendoseni një qendër votimi te njësia numër 2 me që jemi këtu te njësia numër 2 apo te njëshi. Patyshim ne do ta ndjekim nesër. Jo, po thjesht, më shumë se kaq. Një kamerë e cila regjistron nga ora 8 deri në orën 4, 12 orë. Një kamerë regjistron dhe thotë se këtu ka pasme dhe unive s'ka pasme. Kjo punë mbyllet, se s'mund të vazhdoj kjo histori. Unë them kështu, ju thoni ashtu dhe pastaj ata gjejmë kanë më. Dhe atë që po e them është nesër, është një proces që jo vetëm do numërohet, por dhe do jo vetëm do votohet, por dhe do numërohet live. Prandaj kështu që bëjmë transparent, ne themi kështu, ju çoni kamerën, edhe ta gjykojmë këtë punë. Në qoftë se nuk ka pjesëmarrje mbi 50%, prapo them, po. Kjo unë nuk jam më, nuk kuptoj fare nga politika. Unë kam qenë ku bëj jetën politike në Durrës, në Berat, në Thirr, në gjithë zona ka një, do të ketë një super pjesëmarrje. Dhe kjo është sepse është një strukturë e cila funksionon dhe është vënë në disa ushtrime. Kjo nuk është një hipotezë që unë them që unë mendoj se kështu. Jo, nuk është një hipotezë, është një vërtetësi. Ata që dolën për të votuar për delegat të Kongresit, vetëm para një muaji do të rivinë. Nesër. Po, megjithatë, zoti Glosi, mua më vjen mirë që ju jeni këtu sepse jeni nga ata pak socialistë që i përkasin si PS-së parë dhe PS-së dytë, nëse mund ta quaj. Ka vetëm një PS. Megjithatë në mënyrë figurative, sepse po jo s'ka, se figurative është gabim, okay, si mund të themi, ka është një politikan, jeni një politikan i vjetër që një vjen ka 25 vjet. Vjen me brenda Partisë Socialiste. Zoti Blushi thekson se ka një PS dhe ka një rilindje. A është e njëjta gjë PS-ja dhe rilindja apo janë dy gjëra të ndryshme, tani, zoti Glosi? Një sekond tani, se me që më thej që ke një lloj eksperiencë, ja u thash njëherë, po ja u thash. Keni shumë eksperiencë. Jo, me që kam një farë eksperiencë. Kemi ndjekur zhvillimet në PS që në vitet, keni qenë ministër, nuk është herë parë që jeni ministër, kështu që... Dakor, unë kam 20 vjetë që jam antar i Partisë Socialiste dhe kam mbi 17 vjetë që jam antar i forumit më të lartë të Partisë Socialiste. Besoj më shumë se kaq eksperiencë nuk po, më duhet. Nuk ka, po ja them që nuk jam në këtë emision që t'i përgjigjem një kolegu socialist. Nuk jam, asë nuk përmënda emra, asë nuk marë kra. Dhe asë nuk them që pse e tha në një kolegë shu dhe të marë vërë. Unë jam këtu për të përgjigjur pyetjeve që kanë të bëjnë me Partinë Socialiste dhe mënyrën se si në të funksionojnë dhe të bëjë thire, dhe vazhdoj të bëjë thire socialistëve të thjesht që të marrin pjesë nesër në votim. Ja u thash, jo vetëm për të përgjigjur pyetjes, por për dëshmuar edhe mbështetjen që kanë për vendimarrjen e strukturave të Partisë Socialiste dhe mbështetjen që kanë për mënyrën e qeverisjes së Partisë Socialiste. Prandaj them që Partia Socialiste është një e tërë. Partia Socialiste është një parti unikale në vend, e cila ka arritur të sinkronizojë brezat, ka arritur që edhe ne kur ishim të rinj na mori dhe afundim parti, edhe ne ishim që vinim nga një lloj backgroundi jo politik, na dha dorën, u futëm u bëm pjesë e këtyre strukturave, sot jemi në drejtim Partisë Socialiste dhe kjo është Partia Socialiste. Ka arritur që gjeneratat të përcjellin njëra tjetrës disa vlera, disa parime, të cilat ne i mbrojmë që të gjithë, ne përpiqemi të jemi së bashku dhe ne jemi anëtarë të kësaj partie, jo se kemi ngelur këtë parti, po se pranojmë që ky grupim shoqëror dhe këta njerëz që e bëjmë Partinë Socialiste, këto simbole të Partisë Socialiste, duke filluar nga disa që quhen senatorë të partisë dhe janë një gjeneratë e parë e partisë, ne mund të jemi gjenerata e dytë, ka një gjeneratë e tretë ata që si thua që u futën partia apo bën pjesë aktive partisë kur dolëm në opozitë, mund të themi që ka një gjeneratë 4 Partisë Socialiste tani që erdhën në pushtet. Pra gjeneratat e Partisë Socialiste vazhdojnë të komunikojnë dhe të kontinuojnë në njëra tjetër dhe në forume drejtuese në vendimarrjen e Partisë Socialiste. Kjo është e mira që ka përfaqësues nga gjitha gjeneratat. Okej. Okay. Dhe prandaj ne jemi nuk doni të përgjigjeni zonë Blushi. Ne prandaj jemi të fortë sepse ja gjem gjuhën edhe mbështesim njëri tjetrin. Atëherë tua bëj pyetjen për partinë. Partia Socialiste është më demokratike në ndërtimin e zotit Rama apo më pak demokratike me zonin Rama? Në raport sepse me periudhën e 2000 para 2005-s. Po këtu s'ka krahasim se po Partia Socialiste nuk është as partia e Fatos Nanës, as partia e Edi Ramës.
Partia Socialiste është partia e socialistëve shqiptarë. Ka pikë pyetje nga analistë, ka pikë pyetje nga vetë antarët tuaj, që kjo parti nuk është aq demokratike sa ka qenë. Ndaj u pyet, zoti Glosi. Letë shikojnë mënyrën si funksionon Partia Socialiste. Dhe po ja them, antarët Partia Socialiste nuk është partia e individit. Partia Socialiste është partia e parime dhe partia e antarëve të thjeshtë Partisë Socialiste. Dhe nuk mendoj që ka çdime të mëdha në periudha të ndryshme të partisë. Nuk gjej në eksperiencën time që po ja them nuk është e pakët në Partinë Socialiste që ndryshojnë mënyra e vendimarrja dhe mënyra se si ne pyesim njëri tjetrin. Referendumi i sotëm, i nesëm, është mbase një mënyrë shumë demokratike e marrjes vendimit të antarësisë së Partisë Socialiste. Se po të kishte një reaksion negativ kundra siç e sugjeroni apo pyesën analistët me që keni merakun analizë, nuk do merrni pjesën në votim. Do përgjigjeshin kundra. Jo, nuk kam merak në analizë, po unë shoh. Jo, një sekond. Çfarë ka ndodhur zoti Klosi? Një sekond pra, po ta them. Keni dhënë më shumë kompetenca kryetarit të partisë. Po jo, për po ta them. Statutit. Po kjo është tani prapë një gënjeshtër. Po s'ka po ta them prapë një sekond. Gjelim të referendum, duke marrë shembull referendumin, që është një mekanizëm shumë i madh transparencë, demokratizimi i jetës brendshme të partisë. Pyetëm pra gjithë anëtarët e partisë, kush ka tesën? Nesër shkon, merr pjesë votim në vot të fshehtë, të pa lexuar votën dhe shpreh mendimin e tij, dhe ja thash, jo vetëm për duhet s'duhet të zgjatet kryetari mandati kryetarit të partisë, por në mënyrën se si e shikon qeverisë së partisë. Pra, një njerëz që ka këtë dhe është kundra, siç thonë që ka kundra kësaj, shkon dhe voton kundra nesër. Po. Prandaj kjo është një metodë shumë demokratike. Pra, le të themi me që është kjo metodë shumë demokratike, Partia Socialiste është bërë shumë herë më demokratike se para 2005-s, po jo pra se s'është kështu se në 2005 ka pas metoda dhe me funksionim tjetër, sot ka metoda dhe funksionime tjera, si mbas kohë, si mbas vëndet, si mbas kohë. Të bëjë një referendum të Parti Socialiste para vitit 2001, ishe që të torturojë miletet, se partia infrastruktura ishe shumë e vogël, njerëzit ishin të shpërndar, edhe njerëzit janë më të grupuar, infrastruktura është me mirë, komunikimi është shumë e kollajshëm, dhe bëjë zgjedhjen Parti Socialiste në para viteve 2000, po telefona, një telefon kishe partia me cilën komunikonit. Si do bëjë referendumin? Nërsa tani kemi mjetë, kemi komunikim, këto database që bëjmë sot. Tani kjo do të thotë që partia është shumë demokratike, po jo mëse këto janë mekanizma të cilat partinë në vite e mbajnë të bashkuar. Dhe ajo që është mira e kësaj partie është që e patë kongresin, ishte kongres transparent. E patë asamblen kombëtare, gjithë folëm aty, mbajtëm qëndrimet tona, shprehëm opinionin tonë. Jo, patë ca gjëra, për shembull nuk u votua në tërësi statuti. Ju biles keni qenë. Po ne e ndoqim live, ne... Po si po unë isha, unë e votova. Fal jush, ne patëm mundësi ta ndiqnim live, ju e hodhët në parim statutin. Jo, nuk e hodhëm parim, kjo është një lojë tjetër. Nuk u hodhëm parim, edhe mirë që janë ato pyetjet që ju vinë në mendje, jo, nuk ose në vesh në momentet e caktuar. Po s'ka rëndësi, po e ke ndjekur shumë mirë pra. Dhe po votimi ka qenë, jo, nuk ka qenë parim. Jo, në asim në. Votimi ka qenë në tërësi, dhe të gjithë ngritën dorën për të votuar statutin si një tetor. Në zbardhje, siç bëhet në parlament, siç bëhet në çdo forum, kur ka një qëndrim që ka gjëra që janë thelbësore dhe kishin disa qëndrime jo thelbësore. Por qëndrimet thelbësore u morën vendim në Asamble Kombëtare, në Kongresin e Partisë Socialiste. Dhe statuti kaloi si një i tërë dhe kjo u votua në mënyrë masive. Kjo ishte me të gjithë mediat dhe të gjithë ngjitëndorë. Për sa i përket disa zbardhjeve të vogla, disa elemente të cilat kanë bënë me procedura, s'kishin bënë me thelbit, u la që ato të shikojnë për sëri pasi disa delegat, unë i përfshirë, bëra disa komente për një dy nene cila mund duke si procedura. Për shumëll, që shkjo, a duhet tjetë kryetari i njësisë pushtetit vendorë i punësuar në një forum, apo jo, sepse... Mos marrë të zonë, Glosi, jo të marrë një pikë që nga ka bërë për shtypje gjithve, kur kryetari jep dorheqen, që në rasin e Parti Socialiste nuk ndodhë kur, sepse ne që e ndjekim Parti Socialiste që nga 97 dhe deri tani... Po në këtë parti tjetër ka ndodhë, se vetëm Parti Socialiste ka ndodhë. Fatos në anë dhe adoreqen. Zote Klosi, që nga 97 dhe deri tani Parti Socialiste nuk ka dalë kur Parti e dytë. Nërkohë, ju keni vërë në statut që kryetari partis jep doreqen vetëm kur del Parti e dytë. Pra, është një lojë... Kur humbet zgjedhjet. Kur humbet zgjedhjet. E keni në statut, zote Klosi. Jo kur e humbet zgjedhjet, thoni kur del Parti e dytë. Në ratë parë, thatë kryetari Parti Socialiste dhe vetëm Parti Socialiste, Fatos Nana ka dhënë dorëheqje. Kjo është deklaruar. Vetëm Parti Socialiste është edhe ky nen. Që kur humbet, i jep dorëheqje. Se partitë tjera se kanë fare këtë.
e kishit kur umbet zgjedh, e keni bërë kur nuk është më parti e parë. Jo, tani, edhe kemi kur umbet zgjedh, kur umbet gjarë. Në marrë rastin e vitit 2009, ju ishit parti e parë, por nuk humbët zgjedhet. Po po, dhe Edi Rama atëherë tha, nëse hapen kutit, dhe ne gjithë thamë, nëse hapen kutit dhe dalim që jemi humbës, Edi Rama do ikte. Sali Berisha nuk e hapi kutit, edhe pastaj vazhdoi historia që e mbanë mend. Që e mbajmë mend dhe nuk kemi pse rikthehemi. Pra po ju them që, po ju them prap. Kryetari i Partisë Socialiste, mbas statutit të partisë, ka tre raste kur jep dorëç ose kur ikën nga drejtimi i partisë. Dhe këto e kanë bën kur në radh të parë kur del parti humbëse, në radh të dytë kur humb mbështetjen e partisë, pra 1/3 e partisë çon partinë në referendum dhe antarësia është kundra kryetarit aktual dhe humbet të drejtën e kë. Rasti i tretë është kur shpallet fajtor diçka tjetër. Kur del kur është parti humbse, pra që nuk qëndron në pushtet apo kur është humbse, më kur nuk humbet zgjedhjet, shkon për të fituar për të bërë kryeministër dhe nuk bëhet të humbet zgjedhjet. Kjo pra është Partia Socialiste këtë e ka dhe e kemi shprehur dhe qartë në statut. Kjo është pra. Po sepse ju nuk i fitoni dot palatët zgjedhjet. Ky është problemi. Po e diti tani se unë po them ne po shkojmë garp elektorale. Shkon del parti e parë është parti fituese. Çfarë do të thotë kjo? Partia Socialiste shkon nga, nëse shkon më lart dhe bën 71 vota bashk, është fituese. Okej, okay, zoti Klosin ne besoj do ta ndjekim dhe u falenderoj për gjitha këto sqarime. Jo, e kisha mirë këtë ide që vini në kamer nesër në një nga qendrat e votimit, ndiqeni 24 orë. Patjetër, patjetër bilesë. Votimin dhe numrimin. Unë mund t'ua kthej edhe votim edhe ato që ju keni bërë, por meqense nuk duam t'u aprishim shumë atmosferën për nesër, ju e keni hedhur. Këto kthene. Në ju e keni hedhur mos gaboj në parim statutin. Jo, kjo është tani. Megjithatë, çështja e partisë nuk është se janë kardinale në këtë vend. Megjithatë, do doja t'ju pyesja, parimet janë shumë të rëndësishme. Statuti është votuar në Kongres dhe të 1000 ca delegatët ngritën dorën, përveç 4-5 kolegëve të cilët votuan kundër. T'ju pyes pak për qeverinë. Nëse për ju është e rëndësishme se çfarë është aty, po ja them prapë, është votuar statuti i Partisë Socialiste. Okej, okay. T'ju pyes pak për qeverinë dhe marrëdhëniet me LSI-n, si janë këto marrëdhënie? Sepse ende si mendoni ose janë? Tani jo, nuk është mohabet që ne bëjmë. Unë kam pyetur një ministre të LSI-s dhe duke provokuar pak i thash si do shkoni nesër në zgjedhje me PS-n apo pa PS-n, ende nuk e dim se kemi vendosur. Ju keni një ide me kë do shkoni në zgjedhje 2017-ën? Po kush e di këtë? Nuk është një pyetje që i bëhet një ministri. Për sa i përket marrëdhënies së LSI-s, po them që jemi në një qeverisje, unë mendoj shumë të mirë, me rezultate spektakolare, po? Rezultate të paarritura më parë nga politika shqiptare, me reforma të thella, për cilat nuk kemi parë asnjëherë një përplasje ndërmjet forcave të koalicionit. Jemi një dy parti të cilët qeverisim Shqipërinë së bashku me aleatët tan, dhe në këtë qeverisje ne përpiqemi që të ruajmë atë çfarë kemi thënë kur kemi bërë marrëveshjet. Pra forcat tona politike aty nuk janë as në mbështesin njëra tjetrën, as që të shikojmë se si funksionon njëra tjetrën. Janë aty në bazë dy programe të majta, të bashkuara në një në programin qeverisës, e cila përpiqet që të çojë Shqipërinë përpara. Në kur të shkojnë zgjedhjet për një vit, ne nuk do shkojmë atje dhe themi se si kaluam ne me aleatët tan këto 4 vjet qeverisë. Ne para socialistëve shqiptar do dalim dhe do kërkojmë mandat për reformat që kemi bërë. Dhe qofse reformat që kemi bërë, Partia Socialiste, zbashku me LSI-n, zbashku me aleatët e tjerë, qofse reformat që ka inicuar Edi Rama dhe koalicioni i drejtuar për ti, janë reformat cilat kanë sjellë të mira për qytetarët shqiptar, ne do rimarim votat në vitin tjetër, garën elektorale. Këto po ju pyet, zoti Klosi, do ta kërkoni votën si koalicion apo si Parti Socialiste? Ne do shkojmë aty të raportojmë për punët që kemi bërë zbashku me aleatët tanë qeverisë. Se si do jetë formula, se çfarë do bëj kodi i ri zgjedhor, se si do shkojmë, nuk është momenti dhe mos më pyesni për gjëra që me që jam këtu dhe të kapem në dhe tani duhet më dhoni përgjigje, të japi përgjigje. Jo, unë kaq eksperiencë besoj e dini që unë kam, që nuk përgjigjem për gjëra të cilat nuk janë brenda. Përderisa keni koalicion kaq të mirë, pse e keni këtë lloj hezitimi? Unë mendoj që këtë pyetje dhe po t'ja bëni Edi Ramës dhe Ilir Metës, do keni një po të njëjtë përgjigje po japun. Ne po qeverisim. Ne jemi në para qytetarëve shqiptar, kemi përgjegjësinë e drejtimit të vendit të shqiptarisë shumë e madhe dhe në këtë moment nuk kemi asnjë moment pse të hymë në historinë se si do jetë koalicioni apo formula jonë e paraqitet nga ana e arsyes elektorale. Themi që jemi një koalicion i cili funksionon në mënyrë perfekte me ato problemet e Shqipërisë, të cilat na kthehen
në debate për mënyrën se si ta bëjmë mirë punën. Ne s'kemni nuk keni parë dhe thash ne nuk humbim kohën me marrjen e gjërave të cicmicëve, po merrem me qeverisjen e vendit. Për reformat keni një problem? Po. Kam një problem që është një problem i rëndësishëm. Ne pam gjithçka dje në parlament, vetëm një gjë nuk po e bën ky parlament dhe kjo është reforma në drejtësi. Dhe për t'u bërë pyetjen në mënyrë cinike, Partia Demokratike ka numrat dhe çdo opozitë, siç e keni bërë dhe ju në të kaluarën, kur ka numrat, luan pjesën e vet, luan interesin e vet dhe me sa duket nuk do t'u jap këto numra për reformën në drejtësi për shkak të llogaritjeve politike që bën. Ju si do veproni zoti Klosi, do ta shtyni përderisa keni thënë kjo është reforma kardinale jona, do ta shtyni deri në zgjedhjet e ardhshme apo keni edhe një opsion për t'i dhënë le të themi për t'i dhënë fund agonisë së këtij parlamenti që nuk po kalon gjën më të rëndësishme që ka, që është reforma në drejtësi. Besoj dhe ju e thatë qartë që PD-ja e blokon këto për arsye elektorale. Po edhe ju keni bërë këtë punë. Asnjë. Ju për një qark fieri mbajtë tre ligje, kështu që në politikë ne po nuk është tamam kështu. Kreu i qarku fieri është gjë tjetër. Tani po ja them që ju e thoni që PD-ja nuk e jep se s'do të na japin. Ka kalkulim politik. Unë e quaj legjitim këtë kalkulim politik. Unë megjithëse nuk e besoni. Nuk e besoj që reforma drejtësi do të jetë një reformë që nuk do të votohet. Kam bindjen e thellë që reforma drejtësi do të votohet, sepse është një opinion publik i cili e pret reformën drejtësi. Reforma drejtësi nuk është një lojë ndërmjet forca politike, apo nuk janë forca politike që marrin benefice nga reforma drejtësi. Po është opinioni publik i cili kërkon që të ketë një sistem gjyqësor të drejtë, është opinioni publik i cili kërkon që të ketë një sistem gjyqësor i cili të mbrojë interesat dhe drejtën legjitime të atyre që shkojnë dhe paraqiten në gjyq, dhe nuk është një reformë e cila i shkon një forca apo një forca tjetër politike. Reforma drejtësinë në vetvete kërkon që të japë një legjislativ të pavarur, një sistem juridik të pavarur. Dhe prandaj opinioni publik e kërkon këto me forcë. Dhe prandaj them që forcat politike në rastin konkret, siç e thatë ju, PD-ja, e cila përpiqet të bëjë kalkulimet e saj, mendoj që i fiton shumë më tepër duke dhënë konsens, duke bërë reformë, sepse opinioni publik e do reformë dhe ata nuk janë të të shmendur. Nëse nuk e jep çfarë ndodh zoti Klosi, se meqense jemi edhe në 2 minutat e fundit, meqense jemi në 2 minutat e fundit, po ja u them si në 2 minutat e fundit. Ata do votojnë në reformën drejtësi, sepse dhe duhet ta reformojnë, do votojnë reformën drejtësi, sepse është një gjë e cila mbështetet nga 85% e opinionit publik shqiptar. Dhe në kjo 15 mund të jetë që janë konfuzuar të pyetja. Por mendoj që nuk ka në 100 shqiptar të pyetur, të 100 që mos thonë që ore, kjo që ndodh me drejtësinë, kjo që ndodh me sistemin legislativ në Shqipëri, duhet reformuar. Nuk ka ndërkombëtar në 100 të pyetur, 110, se e thonë dhe nga dy herë disa, thonë që ore duhet bëni reformën drejtësisë se nuk ka ku shkon. Nuk ka ndërkombëtar që merret me integrimin do të thotë ky popull zoti Klosi dhe tjetër vullneti politikës, nuk janë në një linjë. Nuk është kështu. Jo, mos e nuk bëhet më kështu. Edhe ky me që të themi prap se arsyeja ishte se po të kishit dhe kishit miratuar me kohë. Keni 7-8 muaj që merrni me ti shmitë. Po shkoj kur t'ju vini kolegu PD-s. Patjetër do ta pyes un prandaj ora bëra pyetje. Po edhe për të kthyer me që jemi në minutën e fundit. Edhe referendumi është një mënyrë se si të marrësh opinionin publik. Dhe këta të PD-s nuk janë që s'kan, nuk bëjnë sondazhet e tyre. Po nuk ka bën çdo sondazh që ka bërë televizionin, unë kam ndjekur me shumë vëmendje, po çdo ku shprehet opinioni publik, nuk ka njerëz që thonë që nuk duhet bërë reforma se fitojmë ne vot. Duke mos bërë reformën humb vota. Dhe kjo detyroi dhe Partinë Demokratike të shkojë dhe të votojë. Por mos thonë arsye të tjera pse duhet ta votojnë reformën drejtësi. Pra nuk keni një nëse jo, nuk keni se çfarë. Po ska jo, do ketë ska zgjedhjet parakoshme pra sipas jush. Vetëm në raste. Po ç'do të thotë kjo që majorancat shkojnë zgjedhjet parakoshme për çfarë arsye? Nëse nuk kalon në reforma në drejtësi, nuk do kishte kuptim më vazhdimi i parlamentit. Po pse kështu? Po sepse ju e keni thënë ky është ky parlament ka një detyrë kryesore. Por kjo nuk është një vendimare, kjo nuk është një vendimare që ma kërkoni mua. Po ju them që majoranca e propozoi, majoranca e shkruajti, majoranca e hartoi, majoranca e negocioi, majoranca e vuri në tavolinë të ekspertëve, morë opinionin e Venecës, morë opinionin e gjithë ndërkombëtarëve, gjithmonë votonin, ata thonë se votojmë. Edhe meqenëse votojnë ata, ju thonë që tani ka ardhur koha që ata të kenë mundësinë që të votohen në pra nëse ju nuk kjo është një opsion që nuk është në moment.
Nuk po them, nuk gjykoj për këto, por po gjykoj për rëndësinë e votimit të reformës në drejtësi. Kaq është vlerësimi im. Zoti Klosi, ishte kënaqësi, ju urojmë një referendum sa më të mbar, ju premtojmë që do ta ndjekim aty ku kemi mundësi dhe besoj do të kaloj mirë nëse nuk do të ketë probleme, besoj. Do kaloj mirë se s'do ketë probleme. Kjo është e sigurt. Ishte kënaqësi që ju kishim. Ndërkohë, të nderuar teleshikues, kemi ardhur në fund të 45 minutave. Do të ritakohemi sërish së bashku të martën tjetër me një tjetër të ftuar. Për momentin, bashkënatë e mirë dhe miropafshim. ZT5 minuta.